në 2026 Trumpi merret me Ballkanin. E mamen që kemi thënë këte përpara se të dilte kjo, dhe të thash që do mbaroj luftra djathtas majtë që ka, do bëj atë të vetën që kishte planin e tij me Madurën, e bëri e realizoi. Madje për publikun ju e keni teksuar disa herë që 2 vitet e para duhet pasur kujdes edhe rrezik për atë që mund të ndodhë në Shqipëri. Pra 24 muajt e parë, tani ka përfunduar vetëm 12 të parët. Edhe me nisjen e 12 të dytëve, duket sikur po lëvizin gjërat, po se ku deri sa do të shkojë. Aty ma e merr mua, aty asnjë nga këta që është në pushtet, edhe gjyqtarët, edhe prokurorët, këta që kanë pushtet të vendimtare, nuk do flenë të qetë. Ti mos u çudit, mbaj mend këtu dhe vëmendje këtu. Po do ta them shpejt edhe do kaloj. Ta arrestojnë gjyqtarët e prokurorët ta marrin me veten në Amerikë. Shqiptar. E keni fjalën në Shqipëri? Lere, historia e gjatë kjo. Në Shqipëri keni fjalën. Nëse ditë, në Shqipëri do të jetë. Nëse edhe në Shqipëri mund të ndodhë në event tjetër. Po kjo mund ndodhë kur të jetë hapur në dosje andej avokat, që ta marrin ta gjykojnë atje apo jo, siç e hapën Maduros atje. Po atje do gjykohen, gjitha do gjykohen atje, po e ti ka dosje për banda kriminale dhe kartel, të cilët gjykatësit të posaçëm të apelit, sidomos mirë të shkallës parë, po apeli më shumë, duhet ketë kujdes, se ka fut njerëz në burg kot. Dhe janë hapë disa dosje jashtë shtetit, edhe ka gjyqtarë që kanë dënuar njerëz të tjerë që të justifikojnë bandat të tjera. Lojë e madhe kjo. Prandaj agjencitë amerikane janë në Shqipëri edhe kanë ardhur që në 2023. Avokat, po na thoni që forcat Delta mund të kemi edhe në Ballkan? Jo, i kemë në Ballkan. Ekzistojnë, janë në Ballkan, po janë në Ballkan edhe monitorojnë situatën ditë për ditë edhe kërkojnë që popullit jonë të bëjë denoncime dhe të bëjë patjetër ato ankesat që ka. Kur nuk marrin autoritetet tona përgjegjësi, ata marrin rolin e tyre. Shiko, në rast se ti amerikanët i ke lëshuar sovranitet, sigurisht që amerikanët do përfitojnë në atë që ti ke lëshuar. Se është lëshuar një ditë sovraniteti jonë. Pra, me datën me 2016-ën, ne, jo si popull, po politikbërja jonë ja ka lëshuar sovranitetin. Dhe tani kur do dalin këta dhe të kërkojnë sovranitetin e tyre, pra Rama tani do shikosh ti dhe thotë sovraniteti dhe kështu me radhë, dhe vëlla ti ja ke lëshuar ti sovranitet. S'ka qa dhe i thu mua ta marrë ta japë dhe me radhë, ja ke lëshu. Më lejo të them edhe diçka tjetër që është një mashtrim publik kjo. Për sa i përket naftës, zotëri, i nderuar, Shqipëria, më ujë që ka, burimet natyrore që ka, nuk i kanë vendet të tjera të Bashkimit Evropian. Mos them vendet të tjera. Po, jemi të dytët Bravo, sidomos për ujin. Prandaj ti mos më thuaj që uji nuk është pasuri për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, mos më thuaj që ai vajti për kakaon edhe për kafen, edhe i doli përpara dhe nafta. Ky është një mashtrim tjetër publik që bëhet. Ai vajti qartazi, të kuptojmë këtë gjë. Të godas kë socializmin, specialistat, komunistat, e thjesht, ai e nisi këtë që në mandatin e parë, në rast se do të kishte marrë edhe mandatin e dytë, që çuditërisht që na doli Covidi, se tani duhet mendojmë shumë mirë si popull. Covidi doli se ishte në të vërtetë Covidi, apo doli si nevojë urgjente për të frenuar Trumpin. Nuk e di. Avokat, si interpretoni ju reagimin që kanë pas institucionet shqiptare për këtë, pra përshëndetjet? Nuk e di, në mos gaboj vetëm ministra e jashtme foli apo gabohet? 2016 zoti Rama thoshte Trumpi është shumë i rrezikshëm. Pse nuk e përshëndeti? Po, u mor edhe një avion turk e përshëndeti avokat presidenti apo jo? Se nuk jam shumë i qartë, vetëm ministrin e jashtme pak. Kush president? Presidenti i Partisë Socialiste? Po nuk kemi president republikan e tani. Institucion. Pse ul nivelin? Po pse ul kaq shumë nivel, nuk e kuptoj. Edhe ne kemi mbajtur nivelin lart, mos ma çon ngremin edhe po shikoj ngremin ose po zot. Është larg, është poshtë. Pra, edhe kjo e ka një domethënie për ju, se në Kosovë për shembull dhe Osmani dhe Kurti reaguan. Po normale do reagojnë, sepse Kurti për shembull nuk ka thënë si kryeministri që Trumpi është i rrezikshëm, edhe nuk është tallur me Trumpin, me Armeninë dhe Azerbajxhanin, duke ngatruar me Shqipërinë. A kupton tani Albania, kupton?
kujtohen disa gjëra, nuk është se harrohen.